Ju përshëndes zonja dhe zotri, njoftoj të na ndiqni, ne kemi transmetuar protestën Shqipëria nuk është në shitje prej më se 22 ditësh, vijojnë të mbizotrojë rinia, një entuziazëm, një zgjim kombëtar, një akumulim 35 vjeçar i problematikave dhe shqetësimeve të Shqipërisë për të cilën të qytetarët kanë vendosur të mos heshtin më. Një prej protestuesve, aktivistëve që qëndron fort është edhe Adriatik Kurti, të cilin e kemi në studio. Mirë se vini. Faleminderit për kohën. Kurti, si është pas 22 ditësh protesta, jeni të lodhur, a ndjeni lodhje dhe si e keni pritshmërinë për vijueshmërinë? A ka energji mjaftueshëm për të vijuar me këto ritme? Për sa i përket energjisë, gjithë janë surprizuar për energjinë, masën e energjisë protestës. Në ditën 22, që është një nga protestat më gjata, duhet thënë, protesta ka më shumë energji se që kishe parashikuar çdo kush. Qoftë ne si protestues, qytetarët e lirë, qoftë edhe establishmenti dhe qeveria. E sidomos këta të fundit. Po, këta realisht janë më të surprizuarit në fakt. Janë surprizuar shumë. Normalisht e dim edhe nga eksperienca që me kalimin e ditëve dhe metodat e përçarjes protestës sofistikohen. Sot në ditën e 23 jemi realisht një ditë shumë të vështirë, sepse metodat për ta përçarë protestën janë më të forta se kurrë. Gjej metoda të reja që kurrë nuk kemi hasur më parë, sepse edhe protesta është shumë i gjatë dhe qëndresa shumë i gjatë dhe masa është shumë e madhe, por ajo që jep gjithë fuqi është ajo se këta qytetarë realisht kanë dalë vetë, pa iniciativën asnjë lloj subjekti politik, domethënë, janë shumë të vërtetë në atë që bëjnë, janë shumë realist dhe e kanë shumë seriozisht. Kurti, ju thoni ndihet trysnia tani, edhe her pas here ne i kemi dëgjuar edhe në fjalimet përpara kryeministrisë, mos bini pre e provokimeve, mos bini pre e përçarjeve, përpos procedimeve që natyrisht janë njoftime zyrtare. Në ç'formë tjetër e ndjeni trysnin? Unë kam patur pamundësinë fakt 20 ditë të vi në shesh dhe e kam transmetuar nga ekrani të shtunën, këtë të shtunë isha në protest dhe preka nga afër dhe është komplet tjetër gjë kur je edhe fizikisht aty dhe natyrisht kur je në terren ke edhe mundësinë për të diskutuar nga afër me protestuesit dhe shumë prej tyre flisnin edhe për kërcënime personale. Pra, si manifestohet kjo tentativa për t'i bërë të tërhiqen një hap pas, qoftë edhe komunikimet që ka kryeministri vetë apo persona të tjerë? Sigurisht që gjithë propaganda funksionon në mënyrë vertikale, nga maja piramidës, që është kryeministri jonë dhe deri tek patronazhisti më i fundit. Vetëm sot, po ka disa ditë, ka filluar një fushat e mbar qeveritare, mund të themi, ku është angazhuar vetë kryeministri, deputet, antar kabineti dhe funksionar shumë të lartë të qeverisë sonë, që demaskojnë publikisht individ. Demaskojnë në thojza? Po, sipas tyre, marrin individ caktur dhe i sulmojnë publikisht. Kjo është flet rrufeje, një formë flet rrufeje që bëhej dje nga po themi antarët e Partisë Punës, nga ish sigurimsat që sot kanë për si vëllezër e si motra patronazhistët. Shumë prej tyre janë edhe përgënjështruar, i referohem zonjës Pajvogli, për shembull, arkitektes, që u citua në emër dhe mbiemër për shtesë pa leje dhe ndërkohë zonja pretendonte se ishte një pronë e ndërtuar informacionet e patronazhistëve. 1920. Informacionet e patronazhistëve si duket nuk kanë qenë fort sakta, që i kanë shkuar krye patronazhistit Edi Rama. Tani ata kanë edhe institucionet, Kurti, si? Absolutisht, kjo është... Bëhet një verifikim paraprak përpara se del dhe linçon publikisht një person pse ka marrë mikrofonin për të folur për hallet dhe problemet e vendit. Këtu nuk ka më limite. Ata nuk njohin më limite. Dhe sulmet prandaj kanë kaluar përtej çfarë ne kishim menduar se si ata mund sulmonin.
Kështu që shpifja është gjëja më normale që e karakterizon, domethënë. Forma të tjera pastaj që vëreni për interferenca? Pastaj janë mesazhe që vijnë nga profilet anonime të patronazhistëve. Kërcënime. Një gazetar dje denonconte publikisht që ishte dhunuar në krye të detyrës. Po është shumë e vërtetë. Njëri nga gazetarët ka qenë duke ecur në sheqin Skënderbej, është kërcënuar nga një çift, është intimiduar. Si duket ata me gjasa mund të kenë qenë dhe patronazhistë potencial, të cilët kanë shfrytzuar rastin për ta sulmuar dhe gazetarin qendërstarin Osman Stafa, që ka bërë një punë realisht jashtëzakonshme. Dhe kjo është padyshim nga gëzon një simpati goxha të madhe nga protestuesit, sepse unë e shikoja të shtunën e kaluar, kishte hipur mbi furgonin e transmetimit dhe protestuesit e përshëndesnin me një dashamirësi që ndodhë rrallë për njerëzit e medias, ta themi edhe këtë. Te Osmani shkrihet në mënyrë shumë harmonike dhe të përkryer aktivizmi qytetar me misionin e gazetarit. A kemi shumë ne Osman Stafa në gjykimin tuaj, se edhe ju kur ti jeni protestues i vjetër tashmë, bisedat e para i kemi bërë që në protestat studentore, kështu që diçka keni kuptuar edhe juve patjetër. Nga profesionalizmi. Koha ka vërtetuar, ka kolauduar, ka filtruar shumë gjëra, absolutisht. Në atë kohë ne ishim një farë pa përvojë, nuk i dinim hordhishet që bën strukturat partijake kundrejt nesh, por sot jemi shumë më imun, prandaj edhe protesta e ka vërtetuar që po vazhdon kaq gjatë sepse kemi një farë eksperiencë, domethënë. Përgjithsisht, thash që sa vjen edhe sofistikohen këto. Për sa i përket gazetarëve, padyshim që misioni i gazetarit është shumë i vështirë mbi gjitha, është shumë i vështirë në kushtet ku ne jetojmë sot. Kështu që kjo gjenerat e re e cila këmbgul dhe raporton me kaq devotshmëri, me kaq seriozitet, ne na motivon shumë. Gazetari është një shtyllë shumë e fortë në vazhdimin e kësaj proteste. Gazetarë si Osman Stafa, padyshim që janë në frymëzim vërtet dhe na japin shpresë që protesta të vazhdojë shumë më tej, në kushtet kur media është totalisht e censuruar. Jo më pak se në protestën e së shtunës, në ditën e parë ku bashkuan edhe mërgjimtarët, që ishte protesta padyshim më masive nga një lëvizje qytetare, disa media fatkeqësisht të oborrit qeveritar raportuan dhe shpifën se kjo protestë nuk ka masivitet, nuk ka pjesëmarrje. Deri këtu arrin niveli, domethënë Prandaj dhe vëmendja e gjithë mediave ndërkombëtare është në Shqipëri, Jehona ka shkuar dhe në Parlamentin Evropian se nuk ka pjesëmarrje apo jo. Ka qenë tjetër, po si duket, sipas syrit domethënë të këtyre mediave të obortare. Gjithsesi ky brezi i ri, Kurti, nuk duket shumë i interesuar për çfarë raporton, informon apo dizinformon. Media, propaganda, mazhoranca, opozita e tjerë, se kemi patur komunikime as pak të hishme edhe nga përfaqësues të opozitës, do të thoja unë, të paktën ditët e para, pastaj ju bashkuan natyrisht si qytetar aty, por mua më intereson shumë Kurti të di mendimin tënd sa i takon kësaj gjeneratës së re që vjen pas meje, pas jush. Si është krahasuar me juve kur ishit dje në betejën tuaj, edhe pse kjo është beteja jone përbashkët, por gjithsesi ata të rinjt aty kanë bërë atë mrekullin patjetër. E lirisë. E kam thënë që këta janë motori vërtet i protestës. Ne jemi prirur ti gjykojmë këtë brez, ti paragjykojmë, jo ti gjykojmë, ti paragjykojmë. Dhe kemi thënë që një farë mënyre nuk ka një prirje për të marrë me politikë, ose ka një lloj indiferencë, tjera me radhë. Por pikërisht kjo qulloj arma e tyre më e fortë. Sepse duke qenë që ata janë kaq indiferent kundrejt kësaj politike, ju ka dhënë atyre, ndaj propagandës, ju ka dhënë atyre një forcë shumë të madhe, një lloj imuniteti që ata të jenë komplet
të pavarur nga propaganda e qeverisë dhe e medias qeveritare. Dhe kjo padyshim që është një armë shumë fort, një plus shumë i madh që protestat vazhdojnë kundrejt gjithë propagandës që vazhdojnë shpura e kësaj klike, më them. Të rinj të bukur, të qeshur, të janë të bukur dhe ajo rezistent, ajo çfarë ka një të veçantë. Dhe mundimi i madh të shpërndash për në shtëpi. Po, janë kaq kreativ sa nuk ka ndodhur kurrë në historinë e protestave shqiptare. Prej gjërave shumë të mira është se janë shumë kreativ. Me pankarta, me banderola, me fraza, me meme. Do të thënë, është një protestë kaq e bukur sa realisht nuk ka ndodhur kurrë dhe shpresoj që të jetë referencë për gjitha protestat që do jenë më pas. Ju a them dhe miqve aktivistë, kjo protestë kaq masive, kaq shembullore, është realisht kapitulli final para se ne të shkojmë në Bashkimin Evropian. Kapitullet e tjerë janë shumë të lehtë. Kjo lloj proteste me këtë mas solidariteti, me këtë mas besimi për t'u bashkuar Bashkimin Evropian, padyshim që është kapitulli më i vështirë. Solidariteti ishte gjëja vetme që ne na mungonte si popull. Dhe duke e plotësuar edhe këtë kusht, e ardhmja është e sigurt. Dhe po shohim tani që përpos telave me gjemba, murit të telave me gjemba në Zvërnec, tani kanë filluar, janë zgjuar, pra protesta po jep frutet edhe në po frymzon edhe në qytete të tjera, po fillojnë po shemben shumë mure. Zvërneci ishte maja. Shumë mure të telave me gjemba. Po, Zvërneci ishte simbolik shumë e fortë padyshim. Filloi me Zvërnecin, vazhdon me Rjollin, u shëm gardi i Dardhës Librazhit, dhe ishte një komunitet aq i vogël. Dhe pasiv, le ta themi, se deri dje ka qenë me një frikë shumë të madhe, sepse aty kontrolli është shumë i fortë. Ne e dimë në qytetet e vogla, në komunitetet e vogla, kontrolli është shumë i konsoliduar. Më ka rënë një herë rruga Kurti Andej dhe me parullat që lexon nëpër mure, aty duket sikur nuk është rrëzuar akoma, sikur nuk ka ardhur akoma vitin 90-91. Fiks, është një pra kush ka qenë Andej e di që situata duket bardhëzi. Po, ky akt ka qenë shumë i fortë. Dhe realisht ka kryer një farë shprese dhe thënë shiko, edhe ne mund të kundërvihemi pushtetit. Po kjo ka qenë pamundur. Është një realitet. Vazhdoj me Kakomen, gardin e Kakomes, dhe shpresoj që gjitha gardet në gjithë Shqipërinë të shemën, sepse këto janë copzat privatizuara nga shteti jonë. Gardi Kurti si do të shembet? Si e gjykoni juve? Se ka shumë opinione, ide, mendime, do të vijohet në këtë formë, ka nevojë domosdoshmëri për shkallëzim të protestës, ultimatume, si? Për sa i përket protestës, unë nuk jam nga ata simpatizantë të cilët mbrojnë, bëjnë një përllogaritje, një farë projektimit të protestës. Jam simpatizant i spontanitetit dhe i lënjes së protestës në një horizont, në një zonë, në një shtrat ku ajo e gjen vetë veten. Ka gjasa që kjo protest mund të jetë shumë herë më e madhe nga ne që kemi parë deri në këto 22 ditë. Mundet që sot në ditën 23 të jetë një protestë akoma më e madhe. A mund përshkallëzoj ajo? Mundet. Këtë e din protestuesit. Se si përshkallëzon ajo? Këtë e din protestuesit. Por nuk jam nga ata të cilët e ngushtojnë rolin e protestës, natyrën e protestës. Protesta duhet shkojnë atje ku ajo e di vetë. Prandaj askush nuk duhet bëj këto lloj llogari, sepse çdo llogari që bëhet për protestën, për orientimin e protestës, vetëm se e vret protestën. Dhe kjo mas të rinj të Gen Z-s që ne përmendëm më parë, janë pikërisht të kësaj natyre. Ata nuk duan t'i kontrollosh. Nuk duan t'ju thua ç'do të bëjnë. As t'i orientosh. As t'i orientosh. Thjesht duan të jenë të lirë, të krijojnë në lirshmëri. Dhe protesta në lirshmëri duhet veprojë. Po, meraku është edhe te menaxhimi i energjive, konsumohet goxha energji çdo mbrëmje. Unë mendoj që kjo është fik me dy presa, nga do që ta kapësh është shumë e vështirë. Gjëja më e rëndësishme është që protesta të vazhdojë. Kjo është më e rëndësishme.
Se si shkon pastaj është një çështje e rendit dytë. Unë kuptoj që shqiptarët janë shumë qetësuar. Kur po vija me taksigjiun, më thoshte pse nuk del një parti nga protesta, duhet dal patjetër. Po, kjo është. Ne nuk vujmë për parti. Me parti kemi plot. Ne vuajmë për alternativat mira. Po ç'të tha pastaj, ja ikin këta, po kush do vi? Unë tha do ta jap votën, ja kam thënë këtij sistemi votën. Tha kam gjithë jetën time, tha, në qoftë se aty del një alternativë vërtet, tha, e mirë, tha, unë do ta votoj. Po tha, shqiptarët nuk merren me lajmin, merren me lajmësin. Ky është shumë problem. Ne duhet merrem me lajmin, duhet merrem me protestën. Protesta është lajmi i vetëm dhe duhet të angazhohemi sa më shumë aty. Për të thënë pastaj mendim, për të filozofuar, ne mund të filozofojmë gjithë. Dhe gjëja më e rëndësishme këtu është që duhet të lëmë ndasitë, përçarjet ideologjike, fetare, krahinore. Kjo proteste ka dëshmuar këtë. Dhe mua më bëri përshtypje diçka shumë e rëndësishme, ishin ditët e para fare të protestës, një nga të rinjt duhet ta ketë thënë patjetër, që na bën të besonim se ishim të ndarë në të majt dhe në të djathtë, në musliman dhe në të krishterë. Në fakt ndasia e vetme ishte krimi dhe qytetarët e ndershëm. Besoj se kjo është përçuar tek qytetarët duke parë gjithë këtë solidarizim kaq të madh jo vetëm brenda Shqipërisë, por kudo ku ka shqiptarë dhe ajo që ndodhi të shtunën, ajo autokolona e makinave me flamuj, kuqezi, sheshi te mbushur sikur më parë që në vitet 90, e dëshmon këtë. Po, ky lloj diversiteti kaq i madh. Po pse nuk përçohet ky mesazh atje ku duhet? Ka shumë shqiptarët si duhet po ngatarojnë interesin personal me interesin e përgjithshëm. Sepse dhe raportin me interesin personal dhe me publiken nuk e ke pasur në rregull. Publiken gjithmonë kemi tentuar ta privatizojmë dhe privaten kemi tentuar që ta publikojmë. Ne duhet bëjmë këtë lloj përmbysje tani për të krijuar një raport mirë me politikën. Dhe besoj do t'ja dalim, sepse ky brez i ri përderisa ka treguar që e ka seriozisht, sepse duhet kemi parasysh që pjesëmarrja më e madhe në protestë, përveç të rinjve, të Genzis, është e çifteve të reja. Ata vinë me fëmijë aty. Përderisa ata vinë me fëmijë, ata po na thonë ne që shikon, ne kemi shumë seriozisht, ne po vimë për fëmijët tanë këtu. Ose do të krijojmë një alternativë që ju garanton fëmijëve tanë që të jetojnë këtu, ose përndryshe ne jemi gati të ikim. Dhe unë mendoj me që jemi në pikën kritike, ku shqiptarët e ta i kalojnë interesin e vet, pikë singulariteti, ku e ta i kalojnë interesin e vet dhe të mirën e përbashkët e shef si të mirën më të lartë, pikën më të lartë, unë mendoj që ne kemi arritur në një turning point, po themi për Shqipërinë, një pikëthyrje ku e lëm tranzicionin, e lëm rotacionin politik, i lëm marrëveshjet që dinozaurët politik kanë bërë në veten dhe futemi në një erë të re, që jemi në prag të anëtarësimit të Bashkimit Evropian. Shpresoj shumë që Bashkimi Evropian t'i mbështetë shumë protestuesit, jo vetëm me fjalë, por duke vendosur edhe disa pika mbi i që vërtet i hap rrugë zgjidhjes kësaj situate. Disa pika mbi i u vendosën, prisni pika të tjera mbi ë tani. Patjetër që po. Patjetër që po. Kurti, në mos parti, aty kemi dëgjuar lloj-lloj artikulimesh edhe për komitet drejtues, ndërkohë e pash që kaloi pak në hije ai solidarizimi, deklarata e intelektualëve të diasporës dhe ishin 123 në mos gaboj, edhe pedagogët e universitetit, po edhe mjaft figura të njohura publike janë bashkëngjitur publikisht protestës, po domosdoshmëria për komitet drejtues. Nuk di tani, etiketimet mund të variojnë, sinonime ka plot, por për të patur një... Në vazhdën e diskutimeve intensive që kanë qenë për menaxhim protestës, ose me pyetjen se çfarë do bëhet me protestën dhe si do ta kanalizojmë më bukur, kanë qenë dhe idetë për komitet, kanë qenë dhe idetë për një këshill
Këto kanë qenë ide që janë hedhur dhe normalisht në diskutime dhe lartë që është bërë me intelektual, me aktivistë. Komitet Këshill është ideologjike kjo? Emërtimi se duhet menduar tashti edhe për bashkim. Ka dhe prapavi ideologjike patjetër, jo domosdoshmërisht nuk ka. Gjuha është kod. Dhe kanë qenë të lloj formash për, po themi, një përfaqësi të protestës për të marrë vendime caktuara, domethënë për protestën. Si duket këto kanë ndështuar, nuk ka arritur të formohet asnjë lloj këshilli, sepse ka dhe prej grupacioneve aty që nuk janë për një centralizim protestës realisht, ka nga ato që protestën është ajo që unë shpreha që duam që të jetë lirë protesta, në krijim, në vazhdim, si dinamik, për gjitha këto, po ka dhe nga ata që thonë që protesta duhet të ketë një aks, po themun orientues, sepse mundet grupe caktuara ta çojnë atje ku nesër pret mendja, siç ndodhi edhe me flamurin e Izraelit, që qeveria e priste këtë moment për të filluar propagandën anti-protest, duke i dhënë nota antisemitike. Kjo është ajo që ne nuk donim. Procedohen me 10 protestues në marshimin që bëhet, publik marshimin, dhe nuk gjendet dot cila ishte vajza Pikërisht. Që hoqi flamurin. Marrdhënie me flamurin shumë e krahasonin me momentin e vendosjes së botës sovjetike dikur me pushkatimet e intelektualëve në kohën e patjetër që është rast shumë i ngjashëm, është rast realisht shumë i ngjashëm, por dua të them pse protestuesit nuk e bëjnë këtë akt, sepse nuk e bën ditën kur flamurit u vendosen në bulevard. Absolutisht. Asnjë protestues nuk bëri asgjë. Po edhe përtej flamurve aty ishin disa banderola. Me simbolika të caktuara. Me simbolika të caktuara, që nuk u prek askush. Asnjë flamur dhe kanë qenë me 10 aty. Nuk u shprekur. Kështu që e sigurt është që këta lënë shtigje dhe bëjnë këto lloj skemash për të pasur material dhe për sulmuar protestën dhe protestuesit. Unë betohem që njerëz më të mirë, më të vërtyshëm, se ata që dalin aty në protest nuk ka. Kush e ka bërë qoftë edhe gjysmë në xhiro në marshimin që bëjnë prej 22 ditësh e dinë shumë mirë, sepse edhe ato makinat e policisë që rrinë në gatishmëri dhe ato janë një formë provokacioni që i bëhen çdo mbrëmje protestuesve. E vërtet, është shumë e vërtet. Edhe mbrëm kanë përshkallëzuar edhe raportin me protestën e protestuesit, nuk kanë lejuar gjeneratorin, nuk kanë lejuar disa gjëra tjera, kanë bërë një farë rezistence, por u te kalua dhe kjo, dhe shpresoj që këto teknika, këto lloj shantazhesh, me emra, me paraqitje, me përndjekje, tjera me radhë të mbarojnë sepse është gjë shumë e shëmtuar. Tani, mesazhin e fundit, e ke për ata qytetarë që ende nuk janë afruar fizikisht, apo e keni me atë të cilit i kërkoni dorëheqjen në çdo mbrëmje? I kërkojmë. Po, jo kjo. Kjo është fraza që përmendim çdo natë, po, tani përshëndetemi me atë lloj refreni, edhe në darkë, edhe në mëngjes. Është ftesa faktikisht, unë personalisht e shoh te qytetarët. Ti lën këto hatërmbetjet, këto inatet mes vetvetes, se të bashkohen aty. Që do dërhiqet ai do dërhiqet. Sot është dorëhequr Stameri në Angli. Asnjë lloj agjenture nuk besoj se kanë ndërhyrë për ta shkarkuar Stamerin. Pse u dash kaq që agjenturat na vinë në këtë vend vogël dhe ndërhyjnë për të tërhequr Ramën? A thua se Rama është xhevahiri dhe guri i vetëm që i ka ardhur Shqipërisë në gjithë rrotën e historisë? Dhe fraza që ai përdor që nëse uniki nuk ka kush vjen, është fraza më ofenduese për popullin tonë. A thua se populli jonë nuk ka aq potencial, aq element që zëvendësojnë këtë autokrat? Ai na ofendon publikisht. Thonë qofse i ki unë, ju jeni të pavë, vazhdoni. Dikur thoshte populli nuk ngrihet. Po, populli është ngritur. Është ngritur, dhe tani që është ngritur, janë plotësuar kushtet, hape krahun, dorëhiqu, dhe lejoj që historia jonë vazhdojë natyrshëm. Mos krijo presione që nuk janë nevojshme, sepse këto janë kosto. Kështu që ai duke parë që i do një të mirët popullin, dhe mira më e madhe e popullin kush është? Që ai dorëhiqet
dhe të vazhdoj populli të jetoj lirshëm. Ne e kemi psikozën e diktatorit mbi kokë. Ai po bën 35 vite në pushtet. Që nga koha kur erdhi në pushtet në Ministrinë e Kulturës. Nuk ka qenë ministër kulture, kryetar bashkie, kryeministër. Kur do ngopet ky? Ne do presim që të kënaqet ai me pushtetin, po pushteti nuk ka kënaqur askënd mbi tokë. Sa më shumë qëndron, aq më shumë shtohet etja. Kështu që nuk është e vërtetë që ky do rridhi një vit, 2 vjet dhe pastaj do ikë. Jo. Nuk është e vërtetë që do na fusë në Bashkimin Evropian, do ikë. Jo. Ky thjesht do t'ik. Kurti, edhe diçka, do të di, e marrim mirë qënë dha dorëheqjen, shkojmë në zgjedhje qeveri teknike. Do të dinë qytetarët pastaj të orientojnë votën e tyre në sinkron me çfarë kanë kërkuar në bulevard? Në qoftë se krijohen kushte. Pra, çfarë duhet të themi me kushte? Në qoftë se ka një kod zgjedhor, që çfarë do lloj alternative i lejohet që të jetëzohet dhe të vinë në jetë, pa dyshim që qytetarët do të orientojnë shumë mirë votën. Por në qoftë se jemi në kushtet kur favorizohen partitë më dha, kam frikë se do bëjmë përsëri rotacion. Dhe nuk është vetëm ky problemi që ne kemi me zgjedhje. Është njëri nga problemet. Është njëri nga problemet. Ne duhet zgjidhim pastaj probleme sepse ky është një problem shumë i madh. Ne një çështje që e kishte një gjenerat para, po themi gjenerata e prindërve tan, nuk e çoi dot, vetë ndala nesi barr. Ne tani kemi 2 çështje për zgjidhur. Duhet të zgjidhim çështjen që na lan prindërit tanë dhe duhet të zgjidhim këtë çështjen tjetër. Por tani mos harrojmë që kemi një ushtrim me patronazhist. Nesër pas nesër duhet zgjidhet kjo çështje. Edhe prindërit kanë patur ushtrinë e tyre të kanë pasur dhe ata. Po nuk e zgjidhën prindërit tanë çështjen e ushtrisë sigurimsit. Ne duhet zgjidhim çështjet që na ka krijuar këtë aktualitet, sfida që na ka krijuar këtë aktualitet. Dhe nëse ne nuk e zgjidhim këtë, i bie që fëmijëve tan t'ju vinë të rinë nga kërkesat më dha dhe situata bëhet akoma më e pazgjidhshme. Pra duke zgjidhur këtë situatë tani ne ju hapim rrugë fëmijëve tan. Nëse nuk e zgjidhim sot këtë situatë, kam frikë se do të bëhet shumë e pamundur. Trashëgimi fëmijëve. Ky është halli dhe sfida që ne duhet ta zgjidhim, që mos ja lëmë fëmijëve tanë. Adriatik Kurti, unë të falenderoj shumë që ishit me neve. Faleminderit shumë. Faleminderit për kohën. Edhe ju falenderojmë edhe për atë mrekullinë e lirisë që shohim çdo mbrëmje, juve dhe qindra mira qytetarë të tjerë që ndoshta nuk kanë patur mundësinë e mbajtjes së mikrofonit. Por me qa shohun aty edhe mbajtja e mikrofonit aty nuk është më për protagonizëm siç ka ndodhur dikur dhe kjo motivon akoma dhe më shumë qytetarët e tjerë. Faleminderit ju që keni qenë gardian të fjalës lirë dhe keni qenë gjithmonë pranë protestuesve. Patjetër që raporti detyra e parë qytetare edhe kombëtare që në ka secili prej nesh pavarësisht profesionit që bën. Në këto kushte ku jemi, realisht është gjë e veçantë. Në këto kushte ku jemi. Kurti të falenderoj, faleminderit. Protesta vijon, ne ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen tuaj.